Do të kalojmë tani një tjetër bisedë për politikën. Është bashkuar me mua në studio Zoti Fatbar dhe Kadili, ish kandidat për kreun në Partisë Demokratike. Zoti Kadili, mirëmëngjes, faleminderit që jeni në studio. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Unë do t'ju pyesja në fakt fillimisht për Partinë Demokratike, e cila duket sikur është në mes të një udhkryqi të madh. Besoni dhe ju kështu dhe kam parasysh momentin e vështirë ku ndodhet jashtëquajturi lideri historik i saj Zoti Berisha. Çfarë qëndrimi duhet mbahet në vijim me këtë çështje kur në mes janë dhe Shtetet Bashkuara? Partia Demokratike është një situatë vështirë edhe pavarësisht, jashtë dhe pavarësisht edhe ngjarjes që lidhet me Zotin Berisha, sepse është për herë të tretë në opozitë. Nuk kemi një përvojë në Shqipëri që një forcë politike të jetë për herë të tretë rish në opozitë. Opozitarizmi nuk është një virtyt i ngulitur në kulturën tonë shoqërore dhe politike, dhe si tillë mezi mbahet. Dhe deri këto dy mandate njerëzit kanë projektuar atë idenë dy mandate njëri, dy mandate tjetri dhe kanë ecur me një inerci, më shumë sesa me ide dhe me aksion, me pritshmërinë që dy mandate konsumojnë qeverinë. Tani ne duhet të ndërtojmë një opozit. Dhe që të ndërtojmë një opozit, na duhet një projekt i ri politik. Kjo ishte arsye pse unë hyra në garë, kjo ishte arsye pse unë paraqita propozimet e mia politike dhe shpresoj që ato propozime të materializohen pavarësisht nëse drejtimi i partisë ka dikush tjetër. Ngjarja me Zotin Berisha e shton dëmin, po themi, politik që ka Partia Demokratike, sepse shumë e qartë Zoti Berisha ka një vendim politik nga Departamenti i Shteteve që e shpall një person të padëshirueshëm për arsyet e veta politike. Përqendrimet që i quajmë politike. Nuk po hyke pjesa e akuzës. Pra ju thoni se në tërësi është e demotivuar. Në tërësi, PD-ja është në situatë vështirë, kjo i shtohet. Dhe ky është një vendim politik. Një vendimi politik, je i detyruar të përgjigjesh me mjete politike. Cili është mjeti politik? Mjeti politik është që Zoti Berisha ose të vetë tërhiqë, të mos e përfshinë të PD-n në këtë situatë, ose të detyrohet PD-ja të bëjë hapin e saj. Me sa duket, nuk do të ndodhë as njëra, as tjetra. As Zoti Berisha nuk ka ndërmend të tërhiqet, të shmangë pra përfshirjen e PD-s. Megjithse me fjalë thotë unë nuk e kam përfshirë PD-n, po qenia e tij brenda në grup parlamentar, folja në emër të PD-s, në kohën që nuk flet kryetari i partisë, flet ish-kryetari, mos reagimi i institucioneve të partisë, dhe këtu kam parasysh kryetarin e partisë, i cili nuk flet fare, është zhdukur nga kjo gjë. Nuk flet kryesia e re apo zgjedhur. Flasin individ me atë lirinë e tyre individuale që vinë nga bota kryesisht e medias, nuk flet grupi parlamentar që do duhet të konstituohet. Këto tre institucione kanë detyrimin të flasin. Zoti Kadili, çfarë do të ndodhë ndërkohë me opozitën, po them në thonjza brenda opozitës, përfshirë edhe ju, guxoj ta them, këtë që keni pasur vazhdimisht kritika në raport me leadershipin. Ka mundur Partia Demokratike të tregojë ndoshta një kulturë perëndimore dhe t'i pranoj këto kritika apo këto mendime ndryshe apo do t'jetë politika klasike e Shqipërisë? Çfarë kam parë nga kryetari i partisë ka qenë një sjellje as pak perëndimore, sjellje meskine, cingune. Fakti që asnjë nga personët që me një ngarkesë caktuar politike u afishuan në vitet e fundit si kritik të tij, nuk janë më në asnjë prej institucioneve të partisë, kanë parasysh Këshillin Kombëtar apo kryesinë, është një provë që kryetari i partisë është i pazoti, përveç se ta drejtojë mirë partinë, është i pazoti dhe t'i durojë rrotull kundërshtarët e tij. Dhe një opozitë është pakic. Për ata që se ne merremi me opozitë. Çfarë ndodh me kandidatin? Ne shpesh përdorim tre kolegë. Ishin tre. Do të them, ne shpesh përdorim termin pozit, opozit. Në fakt, ato janë shumic dhe pakic. Që kjo pakica për opozita të bëhet shumic, duhet të shtohet, jo të paksohet. Kur ky që është kryetar partie, largon dhe ata që ka brenda oborit, e kuptojnë vetë që ky jo vetëm që është pakic, por ky po bëhet edhe më pakic se çfarë ishte. Çfarë do ndodh me të tjerët nuk e di, unë di çfarë do ndodh me mua. Unë nuk jam opozita e opozitës. Unë jam opozitar i qeverisë. Dhe përcaktimi im është shumë i qartë. Jam në kundërshtim me këtë qeveri. A jam unë në të njëjtën linjë se si bëhet opozita? Jo. Unë mendoj se opozita bëhet ndryshe, Basha mendon se bëhet ndryshe. Dikush tjetër mund mendoj krejt ndryshe. Do ishte shumë mirë që ai që ka përgjegjësinë e drejtimit ta
materializonte çdo ide tonën, jo thjesht ta vjedh dhe ta fusi në tekst në ligjërim, po ta materializonte. Dhe në qoftë se ai nuk e materializon, se ai ka më shumë instrumenta, natyrisht unë do vazhdoj të bëj përpjekjen time që çdo ide ime opozitare të materializohet. Çdo ide ime opozitare të marri drejtimin e duhur për të bërë atë që është më rëndësishme. Një opozit të fort ndaj qeverisë. Këtë do ta vazhdoj ta bëj dhe unë po të them e kam përsëritur, do ta përsëris pambarim për të bërë një ndryshim të madh psikologjik, kulturor, politik. Nuk ka ekskluzivitet kryetari partisë, kryesia apo grupi parlamentar për të bërë opozit. Çdo kush mund të bëjë opozit. Unë dua të bëj opozit, do bëj opozit dhe nuk marr leje as nga kryetari, as nga grupi parlamentar, as nga kryesia. Do ta bëj në mënyrën time. Siç e bëjnë shumë qytetarë. Ndrueni përjashtimit ose një vendimi, po themi tash për kundrejt jush. Jam shumë indiferent ndaj asaj që quhet funksione politike që përkasin karrierës politike. Politika nuk është karrierë. Natyrisht karriera politike të ndihmon. Kur ke një funksion e ke më të lehtë. Vendimi im për të bërë opozit është i rëndësishëm. Vendimi im për të qenë në politik është i rëndësishëm. Vendimi im që të ri parimeve të mia dhe të mbroj integritetin tim është i rëndësishëm. Me këtë forcë politike që drejton vendin, që sundon vendin politik, kam qenë gjithmonë për arsye politike në kundërshtim, për arsye qytetare në kundërshtim, sepse ndihemi abuzuar si çdo shqiptar tjetër, dhe do vazhdoj të bëj opozit sikur të jem edhe i vetëm. Dhe këtë nuk e kam fare për shqetësim. E kam bile për krenari, që kam vendosmërinë t'i ri përballë pushtetit. Kjo është thjesht opozitar. A jam brenda oborit PD-s apo jashtë oborit PD-s, kjo është fare pa rëndësishme. Zoti Kadiri, si shpjegohet mbështetja që mori Basha në zgjedhjet partiake kur ishte humbja e tretë e Partisë Demokratike? Ose e pesta nëse do llogarisim edhe zgjedhjet. Kjo shpjegohet me si thua arsyet e veta politike. Është një proces politik. Është një vot konservatore më shumë për është një vot raportin për mua, është një vot ku përfshihen dy komponente le të themi negative si fenomene politike. Një është fanatizmi. Fanatizmi ndaj kryesisht ndaj zotit Berisha u fokusuai gjithë tek zoti Basha. Natyrisht i, po temi, i frymzuar nga zoti Berisha vet, dhe tjetra që është pjesa më e madhe, është oportunizmi. Edhe shqiptarët nuk janë një popull i çliruar nga oportunizmi, kur nuk janë çliruar popull i qytetruar, natyrisht nuk janë as shqiptarët, çfarë ndodh? Të gjithë bëjnë llogari. Ky që është kryetar ma di kontributin, më ka numëruar sa herë kam ardhur në protest, ky po fitoj, do ma shpërblej mundin dhe sakrificën. Kjo nuk është gjithë të vërsen të nënshtrohesh dhe të adorëzosh vetën dhe gjithë kontributin tënë tek dikush. I cili ka treguar që nuk diti respektoj këto kontribute. Është gabimi math që demokratët të mendojnë që ky njëri do t'ja unjo për nderat e çfarë kanë bërë, sepse deri më sot nuk e ka bërë. Si Bigjës Shiu, që me gjithë se ka humbur shumë para, thot po vazhdoj të hedhe dhe të tjera, se në base i nxjerë dhe ato që kam humbur. Ky është momenti oportunizmit i ngjashëm me vesin e Bigjës Shiu. Unë uroj që shumë shpejt kjo oportunizëm të ndryshoj. Për të thënë që nuk është smundje vetëm shqiptare, po ju them një shembull. Në vitin 45, 44, më fal, francezët dolën gjithë në Paris, brohoritën me Duart Rokitë të mëdha vizitën e marshallit Petën në bashkinë e Parisit, dhe dy javë mbrapa dolën dhe brohoritën për De Gaulle-in. Pra dy javë përpara ishin me kolaboracionistin e nazizmit dhe dy javë mbrapa ishin me çlirimtarin. Kur kjo i ndodh Parisit, i ndodh Francës, natyrisht do t'i ndodhi PD-s. Por do vi shumë shpejt dita që këta që sot votuan masivisht për llogari të vogla, cinike, oportuniste Bashën, do ndryshojnë drejtim dhe do kërkojnë zgjidhjen e tyre. Unë do jem gjithmonë aty për të ofruar zgjidhjen tim. Zoti Kadiri, dhe një pyetje të fundit, do të lutesha shkurt, duke qenë se jeni disa persona po dhe personalitete publike që mendoni kështu. Keni konsideruar ndonjëherë idenë e grupimit, pra të artikulimit të këtyre tezave, por kësaj radhe bashkë si një zëmë i fortë? Unë natyrisht që nuk do ri vetëm. Do jem gjithmonë më tepër i mbështetur dhe i shoqëruar nga njerëz që bien dakord me projektin. Por unë nuk e kam parë, edhe kur jam dalë kandidat, dhe sot nuk e kam parë këtë si një garë grupesh, një grup kundër një grupi. E kam parë si një garë projektesh. Kushdo që e vlerëson projektin tim, nesër me votë, pas nesër me një votë më tepër, apo me mbështetje politike, unë dhe jem shumë i lumtur.
Edhe sikur Basha, siç i ka marrë, i ka futur idet e manifestit tim politik në fjalimin e vet, ti bëj realitetun përsëri, do ishe i gëzuar nëse këto do shërbenin për të. Ka marrë Basha pjesë? Po. Mund ta themi se patjetër, nëse doni me radh, hapni, lexoni manifestin, mund t'ja u jap edhe një herë ta shihni. Renditja e 5 sfidave politike që rikthejnë opozitën në politik, identike i ka marrë dhe i ka futur në fjalimin e tij në Kuvend Kombëtar. Mirë, le të shpresojmë të jetë ky një lajm i mirë. Ky është një lajm i mirë deri ke ligjërimi, por po su materializua nuk është lajm i mirë, është thjesht një butafori. Qartë, zoti Gadilu, falenderoj shumë që ishe në studio. Edhe unë shumë për këtë bisedë.